Kemi trasmetim të drejtë për drejtë tani për të mësuar edhe motin treditor Aulona. Se si do të jetë moti në këtë javë që ka nisur. Nuk e di Tanja se ku më zuri syri mua që do kishte ca re dhe ca shi, po nuk dua ta them se pastaj do më thuash pse nuk e pete me dorë. Sot dhe nesër. Jo, sot dhe nesër, po më duhet pak më mbrava, ndaj nga mëkura nga India, apo shkoa shumë larg. Po ti do të më lësh pa punë mua ti. Ta kalojmë tek moti treditor të themi se sa do të jetë temperatura sonte në mbrëmje në orën 9. E pe besoj. Kjo është pa tjetër. Është rreth 20-21 gradë Celsius, një temperaturë. Po, në Düsseldorf. Mendoj që 20 apo 21 gradë Celsius në ora 9 të darkës do ishte një vlerë fantastike edhe për drekën, por ne kemi mjaft lart sot maksimumin në Düsseldorf. Sonte në mbrëmje temperaturat mjaft komode për lojtarët e kombëtares. 20-21 gradë Celsius, fantastike fare, kthjellët, kthjellët, se nuk ka diell atë orë, po kthjellët do të jetë. I rikthehemi kushëve të motit për 3 ditët në vijim. Të rikujtojmë gjithë shikuesi që sot pasdite presin prezencë të rreshjeve krejt të pakta dhe të izoluara në lindje dhe juglindje të territorit shqiptar. Nuk parashtrohet mundësia për ndonjë rrëmbesh afat shkurtër apo suhi breshëri e izoluar, ndërsa do të kemi ndryshime të lehta të temperaturave, kryesisht në orët e mesditës, ndërsa mëngjeset me një rritje në mëngjesin e së mërkurës. Nuk është se ka ndryshime shumë të mëdha, pra jemi sot në 15 gradë vlera minimale në rang territori, zbresim nesër në 14 me një rritje në mëngjesin e së mërkurës, sërish zbritje me 1-2 gradë, pra luhatjet janë krejt të lehta, si në vlerët e mëngjesit ashtu edhe në mesditë. Sot ne presim 36 apo mbi 36 gradë Celsius maksimumin në rang territori, po kaq mbetet maksimumi ditës së nesërme, ka një rritje të lehtë të temperaturave gjatë ditës së mërkurë. Ndërkohë e entja sjell 3 gradë rënje kryesisht në orët e mesditës. Zbret maksimumi në 34 gradë Celsius dhe nga entja dhe deri në fund të muaj presim temperatura nga 30 në 35 dhe jo më shumë se 35 gradë Celsius. Të qëndrojmë tek tabloja sinoptike ku kemi sot tham prezencë rreshjeve të pakta në lindje, në zonat lindore, ndërkohë rrezikohet edhe gjysma lindore e qytetit të Tiranës, ndërsa pjesa tjetër e territorit do të mjaftohet me vranësira të shpeshta. Po ashtu edhe dita e martë dhe mërkura janë pak a shumë në titën tablo sinoptike. Për shkak të temperaturave të larta të gjithë këtyre ditëve ka patur avullim të fuqishëm, edhe gjatë ditës së sotme do të ketë avullim të fuqishëm dhe gjitha kjo do të pasqyrohet në orët e mesditës me fuqizimin, zhvillimin e vranësirave të karakterit lokal të cilat prodhojnë rreshje krejt afat shkurtra. Sot pasdite, nesër dhe të mërkurën dhe kryesisht këto rreshje janë në gjysmën lindore të vendit. Nuk përjashtohet mundësia që të kemi të preken nga rreshjet e vashkurtra qyteti Tiranës, Elbasani, Berati, Shkodra me shumë dyshje, vetëm ditën e nesër, sot jo, të mërkurën jo, po nesër edhe qyteti Shkodrës. Ky është informacioni i motit për 3 ditët para na pret, jo vetëm një treditor, po një javë më e freskët se sa java që lan pas, megjithatë termometri mbetet në vlerat e larta, tham, jo më shumë se 37, sot është dhe dita më sot dhe të mërkurën kemi ditët si thuash më të nxehta me 30, shumë afër 37 gradë. Ky është gjithë informacioni për këtë ditë të hënë, bardo shihemi sonte në mbrëmje, me informacionin e motit, por çdo mëngjes ky përshëndetja e mëngjesit me gjithë ata që na ndjekin është shumë speciale. Absolutisht, këtë nuk e bën fare në dyshim. Faleminderit. Faleminderit Tanja dhe urojmë të sillesh fat me këto informacione të kombëtare shqiptare sot. Ndërkohë që tani në Gjermani do të mbetet